Armina Mevlani pas suksesit si imazh i Dolce & Gabbana Make-up for Women, duket se po shijon disa ditë në Paris, vend të cilin bukuroshja e zgjodhi për të ndjekur Paris Fashion Week. Kjo nuk është hera e parë që Armina ndjek këto lloj eventesh dhe zakonisht kthehet me ide të reja apo thjesht blen ndonjë brand, siç ndodhi së fundmi me Diane von Furstenberg. E keni parasysh kur një foto nuk ka ndonjë fabël të madhe brenda, por prap ne nuk i ndajmë dot syt? Është Sara Hoxha e cila na bëri të fokusohemi këtë herë tek pamja e saj dhe trupi super në formë. Bukuroshe si duhet me do e mos të jap këshilla pasi është fare pak larg nga të qenurit, frymëzim për vajzat me disa kile më tepër. Bleona donte të bënte bujë të madhe me tatuazhin e saj, gërmat e të cilit janë TAK dhe simbolizojnë Tirana, Albania, Kosovo, të damkosura në qafën e saj. Këngëtarja si deshte rimodelonte këtë tatu pasi, siç ajo u shpreh, duket fiks sikur e kishte zënë fruthi. E tashmë mund të themi se duket vërtet super. Bravo Bleona. E keni parasysh kur papritur zgjoheni me disa kilogram më tepër? Kjo ndodhi me këngëtaren Zamfina Ismaili, e cila edhe pse është ndoshur pak, nuk e vret fare mendjen, por poston këtë foto duke thënë plus 3 kg. Nuk e dim nëse janë vërtet 3 kg apo më shumë, por mund të themi se duket goxha seksi edhe në këto përmasa. Ledri Vula vlerësohet këtë herë jo si reper, por si imazh. Ishte stilistja kosovare Julka Brada, e cila zgjodhi artistin si imazhin kryesor të fushatës së saj për brandin Brada. Ledri do të vishet me rrobat e kësaj firme dhe nuk mund të themi gjë tjetër, përveç se duket bukur dhe stilistja në fjalë nuk mund të gjente dikë më të përshtatshëm se sa djaloshin e mirë dhe shumë pis.